përshëndes, mirë se vini në lajmet e orës 11 këtu në Ora News, vetëm pas pak komunikim të drejt për drejt me kolegët Angela Celibashi në Tiranë, Elda Vallja në Fier dhe Diruçi në Vlorë, ashtu si kundër nga moment pritet dhe reagimi i radhës dhe përditësimi se si ka përparuar COVID-19 në 24 orët e fundit nga Task Forca. Ndërkohë ashtu si kundër e dim tashmë, dita e sotme ka shënuar dhe hapjen e aktiviteteve për më shumë se 17 bizneset të tjera me pakic, por është shtuar edhe kozgjatja e liridaljes së qytetarëve. Sëmundjen COVID-19 dhe gjendjen e infeksionit nga virusi SARS-CoV-2 në Shqipëri, ju bëjmë dije se gjatë 24 orëve të fundit në Shqipëri janë testuar 212 persona të dyshuar si bartës të infeksionit apo si të sëmurë. Nga këta 212 persona, 10 kanë rezultuar të infektuar. 9 kanë qenë në qytetin e Tiranës, ndërsa 1 është në qytetin e Shkodrës. Deri në këtë momente, në Shqipëri, në total janë testuar 7.491 persona të dyshuar si të infektuar ose si të sëmurë. Dhe nga këta persona, pozitiv në total, në Shqipëri kanë rezultuar 736 raste. Gjatë këtyre 24 orëve, listës së të shëruarve janë shtuar edhe 12 pacientë të tjerë, duke çuar numrin e përgjithshëm të shëruarve në 422 ose në 57.3% të numrit të gjithë infektuarve. Numri atyre që vazhdojnë të jenë të infektuar me virusin SARS-CoV-2 ose të sëmurë me sëmundjen COVID-19 në Shqipëri sot është 286 ose 42.7% e numrit të gjithë të prekurve. Si qet nga këto shifra, numri të shëruarve është mjaft më i lartë se sa numri i atyre që vazhdojnë të jetë infektuar, duke bërë këtë tendencë të qëndrueshme prej më shumë se sa 10 ditësh dhe duke pasur këtë shifër në një nga vlerat më të mira në rajon. Deri në sot, 28 pacient kanë humbur betejën e tyre me sëmundjen COVID-19, pavarësisht kujdesit dhe përpjekjeve të jashtëzakonshme të stafit mjekësor të asistuar në këtë luftë. Sot ju informojmë se në shërbimin infektiv janë të shtruar 29 pacient, 7 për të cilëve janë në terapi intensive, ku një pacient është intubuar. Në spitalin COVID-2 Shefqendroqi janë 5 pacientë të shtruar, për të cilëve vetëm 2 janë në terapi intensive dhe një pacient është intubuar. Në të 2 spitalet COVID po marrin shërbimin e tyre 34 pacientë. Nga shifrat e sotme, harta të prekurve zgjerohet në Tiranë dhe në Shkodër. Shpërndarja gjeografike e rasteve pozitive dhe të shëruarve është si vijon. Në Tiranë kemi 302 të infektuar, nga këta 187 sot janë të shëruar. Në Shkodër janë 105 të infektuar, për të cilëve 61 janë të shëruar, pra në 2 vendet më shumë se gjysma sot janë të shëruar. Në Kruj kemi 92 raste, nga këto 92 raste, 8 rastet e para janë shëruar sot. Në Durrës nga 42 raste të infektuar, të shëruar janë 37. Në Fier, nga 37 të infektuar, të shëruar janë 27. Në Kurbin kemi 31 të infektuar, akoma nuk kemi një të shëruar, sepse këto raste kanë dalë tani herët përpara disa ditëve. Në Korçë nga 19 të infektuar, 18 sot janë të shëruar, vetëm një person mbetet i infektuar. Në Elbasan nga 18 të infektuar, 15 janë të shëruar. Në Kukës nga 18 të infektuar, të shëruar sot janë 10. Në Lezhë të 14 të infektuarit janë të shëruar. Në Has nga 14 të infektuar, 12 janë të shëruar. Në Kavaj nga 9 të infektuarit, 8 janë të shëruar. Në Lushnjë nga 7 të infektuarit janë 4 të shëruar. Në Vlorë nga 5 të infektuar janë 4 të shëruar, po dua të bëjmë dije se një nga 5 infektuarit ka humbur jetën, pra praktikisht të gjithë të infektuarit janë të shëruar, nuk kemi raste. Në Puk nga 5 të infektuar, 4 janë të shëruar. Në Mirdit nga 5 të infektuar, 3 janë të shëruar. Në Rogozhin nga 4 të infektuar, të 4 janë të shëruar, duke bërë Rogozhin në një vend që sot nuk ka më të infektuar. Në Tropoj, po ashtu në Tropoj, nga 4 të infektuar, të 4 janë të shëruar. Në Berat nga 3 të infektuar, kemi 2 të shëruar. Në Mallakastër dhe në Mat kemi nga 1 të infektuar që ende nuk është shëruar.
Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i bën thirrje të gjithë qytetarëve që të vazhdojnë të respektojnë masat e vendosura si e vetmja armë e qëndrueshme që kemi për të luftuar infeksionin. Sidomos kjo gjë bëhet e rëndësishme në kushtet e lehtësimit të masave. Duhet të vazhdojmë që megjithëse masat janë lehtësuar, duhet të vazhdojmë që të respektojmë të gjitha ato rregulla të rekomanduara nga autoritetet shëndetësore. Sidomos duhet të respektojmë distancimin fizik dhe duhet të vazhdojmë të evitojmë vizitat e të afërmit tanë për çfarëdo lloj arsye. Ju lutem, vazhdoni që për çfarëdo lloj problemi që keni në lidhje me shëndetin, të telefononi në numrin 127 dhe për problemet e tjera që kanë të bëjnë me informacionin për sëmundjen COVID-19 dhe për mjekun e familjes apo më mënyrën e marrjes së barnave të rimbursuara, ju lutem vazhdoni të telefononi në numrin 0800 40 40, ku do të merrni gjithmonë të gjitha informacionet sipas problemeve që ju keni. Kjo është pra edhe situata, 10 raste të reja në 24 orët e fundit, për të cilave 9 janë në kryeqytet. Lajmi mirës është shtuar po ashtu edhe numri i të shëruarve, duke përmirësuar kështu raportin mes këtyre fundit dhe të prekurit me COVID-19 në të gjithë Shqipërinë. Ndërkohë, dita e sotme është e para ditë ku kanë hyrë në fuqi masa të reja që le të themi ka një lloj lëshimi tek hapja e disa bizneseve, janë 17 të tilla që hapen ditën e sotme, ashtu si kundër është rritur dhe fasha e orarit të daljes nga ana e qytetarëve nga 90 minuta në 120 minuta, pra në 2 orë për të kryer shërbimet e përditshme. Kemi komunikim drejt për drejt kolegen Angela Cilibashi. Përshëndetje Angela. Përshëndetje Klodi. Në fakt, siç e thatë edhe ju, janë disa biznese të cilat janë lejuar të rifillojnë punën ditën e sotme, ditën e hënë, e mes tyre janë edhe dyqanet e rrobave dhe të tekstileve, dyqanet me pakicë. Unë ndodhem aktualisht në një prej dyqaneve të rrobave në kryeqytet, ku pata mundësi të flisja edhe me pronarët e këtij dyqani, të cilët thonë se pavarësisht se e kanë përfituar në fakt pagën e luftës vetëm për pagën e dytë të luftës, si të thuash, vetëm njërën prej përfitimeve, nuk munden dot që ta rinisin ditën e parë të punës, si të thuash pas 2 muaj ndërprerje në normalitet. Janë hapur që prej orëve të para të mëngjesit të sotëm, gjërat e para që kanë bërë kanë qenë rregullimi i ambientit dhe pastrimet e tij, por në fakt deri në këtë moment që ne flasim nuk ka patur klient të cilët janë drejtuar pikërisht të paktën në këtë dyqan. Ndërkohë pavarësisht të numrit të lartë të lëvizjeve dhe të qytetarëve në rrugë, ajo që vihet re në për dyqanet, të paktën në dyqanet e rrobave, është se numri i klientëve është i ulur, për të mos thënë nuk ka patur fare. Ndërkohë masat e marra nga dyqanet e rrobave janë pikërisht të veshjeve, në fakt janë pikërisht ato të cilat kërkohen edhe nga organizata botërore e shëndetit apo edhe Ministria e Shëndetësisë, siç janë përdorimi i maskave dhe dorezave. Aktualisht në dyqanin në cilën unë ndodhem, nuk është vetëm një dyqan veshjesh, por është edhe rroba qepësie. Për këtë arsye, në banakun e dyqanit janë të vendosura edhe maskat e bëra vetë me makinë qepse nga personat, pra nga pronarët e dyqanit, të cilat u ofrohen klientëve falas në mënyrë që të bëhet kështu edhe, si të thuash, një lloj mase e marrë për mos përhapjen e COVID-19 në mes klientëve dhe personave të cilët do të shërbejnë në dyqan. Gjithashtu mund të theksojmë edhe faktin e mallrave të cilat ndodhen në dyqanet e rrobave. Janë pikërisht ato të cilat kanë qenë edhe përpara mbylljes së dyqaneve, pra mbylljes së aktivitetit, e për këtë arsye është një vështirësi, si të thuash, për të rikthyer përsëri në treg, pasi rikthimi është përsëri me mallrat dhe produktet e vjetra pra para COVID-19-s. Në fakt, Angela, dhe një detaj tjetër, është thonë që hapje disa bizneseve dhe që janë një të pak në numër, sidomos dhe në kryeqytet, do të shoqërohet po ashtu me një monitorim të rrept nga ana e strukturave shtetërore. Deri tani ke arritur që të evidentosh grupet të caktuara inspektimin në terren apo është ende herët? Megjithëse të pakt ata që kanë parë unë, ka patur edhe një numër të konsiderueshëm të efektivëve të policisë, të cilët kanë qarkulluar, e nuk janë marrë kryesisht vetëm me qytetarët të cilët lëvizin në rrugët e kryeqytetit, por edhe me bizneset, të cilët ditën e sotme, siç e thash, në fakt janë marrë kryesisht me rregullimin dhe pastrimin e ambienteve, e për këtë arsye nuk ka patur një fluks apo si të thuash një shtim të masave dhe të kontrolleve, pasi dita e parë është dita e hapjes, ndërsa dita e nesërme në vijim pritet që të ketë edhe
një lëvizje më të madhe të qytetarëve, edhe më pas të ketë, si të thuash, të rikthehen në punë e të rinisin punën normalisht ashtu siç e lanë përpara Covid-19. Pra kjo është situata, nuk është se numri i efektive apo i atyre që duhet të kontrollojnë është i lartë, është diçka normale, të paktën për ditën e sotme. Faleminderit Angela për informacionet që përcolle. Kjo është situata në përgjithshme në kryeqytet. Shkojmë në Fier për të parë se si është përcjell nga ana e tregtarëve, por edhe qytetarëve këto masa të reja lehtësuese, le të themi, pas më shumë se një muaj. Inelda, përshëndetje. Klodit, përshëndes, në fakt edhe juve thatë që sot janë shtuar disa bizneset të tjera që janë hapur edhe në qytetin e Fierit, gjë që ka bërë që në rrugët e qytetit sigurisht të shtohen edhe numri i qytetarëve, duke qenë se edhe leja e daljes tashmë është më e zgjeruar. Sigurisht edhe në dyqanet që janë hapur kryesisht ato të veshjeve apo të këpucëve apo edhe metrazheve, sipas atyre tregtarëve të cilët i kanë hapur pra nga sot e në vazhdim, tregojnë që këto orë të para të hapjes së dyqanit kanë shërbyer më së shumti për ta ajrosur ambientet, duke qenë se kanë qëndruar prej më shumë se një muaj të mbyllura duke mos funksionuar për shkak të masave të marra. Ndërkohë, kjo e hënë ka filluar me hapjen e tyre masivisht në disa zona të qytetit ku ka edhe një numër të lartë dyqanesh që shesin rroba apo këpucë, por edhe metrazhe. Ndërkohë nga ana tjetër, edhe pse nuk e thon përpara kamerave, ka nga ata tregtar të metrazheve, të cilët ankohen se edhe pse liri dalja në fakt e qytetarëve është në një fashë më të zgjeruar, ka probleme me ata qytetarët të cilët janë në zonat rurale, duke qenë se edhe dyqanet e metrazheve nuk ka në shumë zona rurale dhe duhet të detyrohen që të vinë drejt Fierit, por koha dhe fasha e orarit të vënë në dispozicion është ndonjëherë e pamjaftueshme dhe sidomos për këto biznese të cilat pjesë më të madhe të klientelës së tyre e kanë edhe në zonat rurale. Gjithsesi shqetësues situata në fakt në qytetin e Fierit. Edhe fakti Nelda që ka një raport shumë të zhdret të orarit të operimit bizneseve në treg dhe orarit të lëvizjes qytetarëve, të cilët në shumicën e rasteve përdorin këtë liridalje për shërbime më të domosdoshme se sa ato të blerjeve të dyqaneve që janë hapur. Po, në fakt, edhe sot në Fier është parë që qytetarët më së shumti i drejtojnë pikërisht atyre dyqaneve ushqimore apo tregjeve ditore, duke qenë se edhe fundjava ka qenë e izoluar për ta, aty është parë edhe një numër i lartë qytetarë sot, por sigurisht edhe në çdo sportel tjetër ku mund të bëjmë pagesat e faturave të ndryshme vazhdon të jetë një numër i lartë qytetarësh, por të pajisur sigurisht me masa mbrojtës, me maska dhe me doreza, por gjithsesi ka vështirësi edhe për ruajtjen e distancës së sigurisë. Faleminderit Inelda, punë të mbarë. Klodi. Faleminderit për raportimin. Ndërkohë shkojmë në Vlorë për një situatë, shohim se si është përcjell nga ana e tregtarëve dhe qytetarët kjo lëvizje e shtuar që prej ditës sotme. Edi, përshëndetje. Përshëndetje, për sa i përket tregtarët e tregut të Orizit, të cilët po bëjnë 15 ditë pa punë, të cilët kanë protestuar përpara bashkisë të qytetit që prej orës 9:00. E veçanta kësaj protestë dhe ta shojmë këtu ka të bëjë me pjesëmarrjen e shumë të tregtarëve, kjo për arsye se këtë radhë nuk kanë qenë vetëm tregtarët e frutave dhe perineve, të cilët kanë mbi 15 ditë pa punë, por kanë qenë dhe tregtarët industrialë të cilët tregtojnë në tregun e Orizit, apo dhe në tregun tek Kapelja, i cili tashmë në pjesën industriale të tij është mbyllur krejtësisht. Kanë qenë më shumë se 50 tregtarë, si një përfaqësile të themi e 107 të cilët kanë protestuar përpara bashkisë së qytetit në një kërkesë të vetme që të gjejnë një lidhje dhe mundësisht që tregu i Orizit të hapet. Kanë kërkuar sërish një takim me kryetarin e bashkisë të Vlorës, takim i cili nuk është mundësuar, kanë qëndruar për më shumë se 90 minuta në protestë, një protestë paqësore le të themi, duke pasur edhe thirrje drejtuar bashkisë së qytetit dhe më pas në përfundim të saj duke mos marrë asnjë zgjidhje, kanë deklaruar për shkallëzimin e saj. Por konkretisht, sipas tregtarëve, ditën e nesërme, rreth orës 7:30 të mëngjesit, do të jenë të gjithë prezent, jo vetëm tregtarët, por edhe familjarët e tyre në tregun e Orizit, por të bërë të mundur hapjen e biznesit të tyre. Tëra pa asnjë autorizim le të themi, por është një vendim i tyre duke marrë parasysh që nuk kanë marrë ende asnjë përgjigje. Për sa i përket situatës në qytetin e Vlorës, vlen të theksohet që kemi të bëjmë me një ditë e cila ka fluks më të madh të qytetarëve dhe të automjeteve në gjithë periudhën e vet izolimit. Mund të dallohet fare qartë edhe pas finësime janë të shumë qytetarë të cilët
janë lëvizje dhe kjo ka ndikuar disa faktorë, le të themi. Fakti që Vlora ka më shumë se 30 ditë pa as edhe një rast të ri me COVID-19, me sa duket e ka ullur dishim dërgjesimin e qytetarëve, të cilët kanë shtuar lëvizjet në qytetin e Vlorës, fluksin kryesor sigurisht ka bulevardi Çajse Mali, por dhe Lungomare. Kontrollet e policisë kanë qenë të zbeta, le të themi, janë të vendosura në 3 ose 4 pozicione në qytet, ku kontrollojnë sërish automjetet dhe nuk kontrollojnë as pak trafikun e automjeteve të cilët është shtuar në qytetin e Vlorës sot ditë. Mirë, edhe për shkak se duhet të përcjellim me situatën në qytetet tjera, ndjekim të shkëputur disa për reagimet të tregtarëve të Orizit, ndërsa pas pak kemi komunikim drejt për drejt me kolegët Keti Banushi, Edicioni Skënderi në Elbasan dhe Angela Lushkaj në Sarandi. Kemi sinkronet e tregtarëve të Orizit fillimisht dhe në pas kthehemi. Kërkojmë një përgjigje të saktë, çfarë do bëjmë ne? Përse do na vënë neve aty te kapeli aty në shesh të pikë të diellit, ka një tavolinë dhe njëri mbi tjetrin, tas distancim me 1 metër ku ne jemi distancuar. Ku ka kushte për trega? Po me qiraneve dhe shtëpinë dhe këto ku ka më? Po më ndan mamaja me bukë. Se atje kemi vajtur. Po vjen ky tjetri në jetë, me çfarë do presë, me çfarë do vi te doktori. E kam shumë të vështirë, se sot isha për në spital të planifikoj lindjen. Po çe dua? Ku, me çfarë do vetëm? Unë duhet do doktori le. Le te doktori, po ne s'kemi të ham. Tani, qiran me çfarë do e japu? Që na mbylli atë treg nga ai. Jo vetëm unë, po të gjithë këtu jemi të gjithë për një. Të gjithë për një. Asnjë gjë s'ka. Asnjë lloj zgjidhje. 15 veta duan të çojnë në përtregje të shpëndajnë. Po në të tjerët? Asnjë lloj zgjidhje. Kemi 15 ditë që po bredim lart e poshtë, po vim këtu, po kërkojmë të drejtat tona, nuk bënej zgjidhje. Nuk bënej zgjidhje. Në fakt, jemi përballë 2 situatave në zonat ku që prej 12 marsit janë shënuar të prekur me COVID-19 në vend, ka disa masa lehtësuese, ndryshe nga ato bashkia apo zonat të cilat ditë përpara nga institucionet janë konsideruar si të gjelbërta, lëvizja është më e lirë dhe pa autorizime nga institucionet. Do të shohim situatën në qytetin e Librazhit me kolegen Edicioni Skënderi. Përshëndetje Ediciona. Përshëndetje Klodi, në fakt ne kemi pak minuta që kemi mbërritur në qytetin e Elbasanit, pasi inspektuam të temi në tojsa, e drejt, ishim në qytetin e Librazhdit, ku si që thatë dhe ju, sot është përfshirë në atë që quhen zonat të gjelbra, së bashku me bashkinë e Prenjasit edhe Librazhdi janë të vetmet bashkinë e qarkun e Elbasanit, të cilat janë të gjelbra dhe kanë përfituar nga lehtësimi i lëvizjes së lirë, apo dhe hapja e bizneseve dhe deri diku rikthimi në normalitet i jetës. Pika kontrolli dhe postobloqe me kontrollet të rrepta sigurie janë ngritur në kufirin i cili konsiderohet si pika kryesore për të bërë kontrollin mes zonës së kuqe e cila konsiderohet ajo e Elbasanit dhe zonës së gjelbër e cila konsiderohet... Cili është objekti i kontrolleve që kryen aty, Ediciona? Janë kryesisht automjetet private, qytetarët të cilët lëvizin drejt Librazhdit apo edhe ata që lëvizin drejt Elbasanit. Për të gjithë ata që kanë hyrje dhe dalje në 2 bashkitë të cilat konsiderohen të gjelbra, ka kontrolle të rrepta. I kërkohet autorizimi për lëvizjen, arsyeja se përse po lëvizin koha që do qëndrojnë në ambientet dhe vendet ku do të shkojnë, si dhe nëse ka pasur kontakte me persona të mëparshëm të cilët kanë rezultuar pozitiv në bashkinë e Elbasanit. Kjo bëhet si një masë për të mbajtur të paprekur bashkinë e Librazhdit dhe ato të Prenjasit nga COVID-19, pasi tashmë ka kaluar më shumë se 1 muaj që nga shfaqja e koronavirusit dhe rastet e para në bashkinë e Elbasanit, por nuk ka asnjë rast në 2 bashkitë përkatës ato të Librazhdit dhe ato të Prenjasit. A janë të dërgjeshëm qytetarët e Ediciona për të marrë masa personale për vete dhe për të tjerët me cilët dali flas për zonat ku është lejuar lëvizja, më lirë se sa në zonat e tjera? Në fakt, disa ditë më parë, qytetarët e Librazhdit kishin vendosur edhe maska dhe doreza, ndërsa sot, si duket, më të qetë dhe nga gjendja emocionale dhe më të sigurt për sa i përket situatës, i kishin neglizhuar deri diku ta themi, pasi lëviznin të lirë dhe nuk respektohej distanca. Kjo ka një dyndje në qytet nga vetë qytetarët të cilët janë duke shumë prej tyre duke bërë
punë të ndryshme, por edhe duke shëtitur, pasi kanë qëndruar edhe ata njësoj si bashkitë e tjera të qarkut e Elbasanit, të izoluara prej më shumë se një muaj, ndërsa sot kanë lëvizur, edhe pse kanë shkelur deri diku distancimin social. E qartë. Edicioni, faleminderit për informacionet që përcolle, punë të mbarë. Të shumët janë personat të cilët pyesin se kur dhe si do të funksionojë sistemi gjyqësor, gjykatat për çështjet që ata kanë pezull ose që duan të hapin në vijim. Keti Banushi raporton se si do të shkojë kjo situatë me seanca gjyqësore. Përshëndetje, Keti. Përshëndetje, Klodi. Atëherë një tentativë e avokatëve të cilët bën një peticion pak ditë më parë e drejtuar KLG-s për të rihapur seancat gjyqësore, pasi sipas tyre ata nuk janë përfshirë as në pagën e luftës, ndërkohë që dhe klientët e tyre kërkojnë që seancat të zhvillohen duke se doli e dështuar. KLG-ja mori një vendim për hapjen e seancave gjyqësore, por përkeqësimi i situatës në paraburgimin 313, kur janë deri tani 19 të persona që rezultojnë me Covid, ka bërë që KLG-ja të ndryshojë mendimin dhe sërish ditën e sotme, gjykatat janë të hapura vetëm për masat e sigurisë dhe për çështjet që janë emergjente, pra nuk ka ndryshuar asnjë nga masat e mëparshme. Hapja e gjykatave do të jetë ndoshta e pamundur për faktin se në burgje, fatmirësisht vetëm në burgun 313, por testime po bëhen dhe në burgje të tjera, ka persona të pandehur të cilët janë me Covid. Gjithsesi në gjykatën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, sot ka patur deri tani 5 kërkesa nga persona të cilët qëndrojnë në burgun 313 që kërkojnë të ndryshojnë masa e sigurisë, pasi sipas tyre ata rrezikohen nga personat e tjerë që janë me Covid, gjithsesi gjykata deri tani i ka rrëzuar të gjitha kërkesat. Pra është një situatë siç ka qenë më parë, tentativa e KLG-s për të rihapur proceset gjyqësore pas kërkesës së avokate, duket se ka dështuar të paktën këtë javë. Qartë. Keti, faleminderit për informacionin që përcolle. Faleminderit juve. Ndërkohë, s'kishte se si të ndodhte ndryshe në fakt, Saranda është konsideruar si një prej zonave gjelbërta për sa i përket Covid-19, teksa prej më shumë se një muaj as një person nuk ka rezultuar pozitiv me koronavirus, për post testeve të shumta të dyshuara për persona, por që për fat mirë kanë rezultuar negativ. Kemi komunikim Angela Lushkajm. Përshëndetje, Angela. Klodit, përshëndes. Për gjatë gjithë këtyre javëve të pandemisë, Saranda ka pasur vetëm raste negative të rezultuara të tilla, kështu që nuk ishte se ndodhte ndryshe, qyteti do të futej në zonën jeçile, në zonën e gjelbërt. Pra, ditën e sotme qytetarët kanë pasur më shumë liridalje pa pasur nevojë për një autorizim. Nga ora 6 të mëngjesit deri në orën 8:30 kemi pasur liridalje në të moshuarve, të cilët kanë qenë mjaft korrekt në daljet e tyre, mbani distancën me njëri tjetrin dhe madje kanë qenë të pajisur me maska dhe doreza. Ndërkohë prej orës 9:30 deri në orën 17:30 do të kemi lëvizje pa autorizim të qytetarëve dhe të automjeteve, të cilët do duhet të kenë brenda vetëm një pasagjer. Rrugët e qytetit shtitorët kanë qenë të mbushura sot, ka pasur edhe prindër cilët zgjidhnin fëmijët e tyre për shëtitje, ndërkohë nga puna sot kanë filluar edhe taksit dhe një sër biznesesh, siç janë dyqanet e rrobave, dyqanet e aksesorëve, luleve dhe bimëve. Nga komunikimet që unë kam pasur me ta, shprehen se sot po fillojnë punën, por kanë vështirësi të madhe të furnizohen, pasi shumica e subjekteve në Sarandë furnizohen nga shteti fqin, pra Greqia. Ata shprehen se malli i tyre është stok dhe ka një vlerë shumë të madhe, pra do të jenë me humbje gjatë gjithë këtyre muajve të cilët do duhet të punojnë. Ka kontrolle në vijim bregdetare, Angela, për të penguar qytetarët që të mos dynden në këto pika? Po, këtë njësa të thoja. Kemi sot kontrol nga një task force, e cila do të monitoroj pjesën bregdetare, pasi nuk do të lejohet më as qytetar t'i drejtohet plazhit, sikurse kemi raportuar në javët e kaluara, sa herë moti ka qenë i favorizueshëm, qytetarët në Sarandë janë dyndur drejt plazhit. Kjo nuk do të ndodhë më, pavarësisht se qytetarët kanë një liridalje të caktuar deri në orën 17:30, pasi më pas do duhet i rikthehen në rutinës këtyre javëve, nuk do të ketë më qytetarë në plazh dhe kjo është rreptësisht e ndaluar. E qartë, faleminderit Angela për informacionin që përcolle. Kjo është edhe situata në qytetin e Sarandës, punë të mbarë dhe ti. Ndërkohë në vijim, komunikim drejt për drejt me kolegët Artina Lili për situatën në qytetin e Pogradecit, me Veres Dedajn për sa i përket reformës zgjedhore, por edhe me Helvisilën në Lezhë për masat e reja për të parandaluar përparimin e Covid-19. Artin, përshëndetje. Qylli, në fakt, sot Pogradeci është qyteti i parë i cili hapet zyrtarisht pas pasave të forta të Covid-19 dhe sot në Pogradec ka pasur një lëvizje të rënduar, duke u kthyer kështu një jetë
normale, por në përgjithësi ajo se çfarë kemi konstatuar është fakti se qytetarët janë shkelur në masë, edhe masa që duhet të mbanin përgjatë ditës së sotme, distanca sociale apo mos grumbullimet në parqe lulishte apo dhe në zonën e tregut, ka pasur lëvizje të shumta, ashtu siç ka pasur edhe qytetarë që kemi parë në lëvizje të grup të shumta. Duke mos thënë kështu, duke rrezikuar, sepse Pogradeci deri tani është i pasur nga gjitha tamponet e bëra dhe të gjitha analizat e kryera, nuk ka asnjë rast me COVID-19 dhe jo rastësisht Pogradeci është shpallur si qytet i gjelbër bashkë me Prenjasin apo edhe me Librazhdin, ku në të tre këto qytete lëvizja bëhet pa autorizime tashmë. Por ajo se çfarë vjet re, duket se të gjithë qytetarët mezi kishin prirur këtë hapje për të bërë të mundur më pas edhe qarkullimin me automjete. Sot ka pasur i trafik të rënduar, kishte kohë që nuk shikoi ky lloj trafiku të paktën në qytetin e Pogradecit përgjatë këtyre ditëve dhe këtë mëngjes ka pasur trafik dhe ishte pamundur për të lëvizur në rrugët kryesore të Pogradecit, të ngjasonte tamam me ato kohët e festave apo sezonit veror kur njerëzit mbyllën dhe qytetit liçenor për sezonin turistik për shijuar liçenin apo edhe natyrën e bukur dhe sot ishte po ashtu e njëjta situatë. Ndërkohë duket se kanë nisur problemet tek hoteli i dytë, që ndodhet tu pas meje, meqense jam i vendosur, ku janë të strehuar me 70 emigrantë nga qytetet e ndryshme të Shqipërisë, nga hoteli i përzgjedhur nga bazë të Ministrisë së Brendshme dhe Prefekturës. Ata pretendojnë se kanë kushte të këqija me këtë hotel, janë duke le të themi protestuar në thonjza dhe duke kërkuar që të mos kryen pagesën e hotelit, sepse nuk kanë para as për pagesën e hotelit dhe as për pagesën e ushqimeve, ndërkohë që pretendojnë që brenda ambienteve nuk ka ujë të pishëm dhe nuk ka higjen, ndërkohë që nga komunikimi që ne kemi pasur me prefekturën është konfirmuar se të gjitha kushtet bazë mesatare minimale që të ofronte hoteli kanë qenë të pranishme dhe pretendimet e emigrantëve janë dëgjuar disa herë, ju është thënë edhe ju është komunikuar që ata kanë firmosur në kufi për të bërë pagesat. Diku tek 10.000 lekë të vjetra është pagesa për të fjetur dhe 8.000 lekë të vjetra po ashtu për ushimin për 3 vakte, në total diku tek 18.000 lekë. Por emigrantët pretendojnë që edhe këto para nuk i kanë për t'i paguar, ndërkohë që gjatë kohës që kanë qëndruar këtu, kanë parë që një pjesë e tyre kanë nisur të nxjerrin edhe parat që kanë pasur me vete kur kanë ardhur nga jashtë, në mënyrë që në fund kur të dalin thonë që nuk kanë më para për të paguar. Gjithsesi, ka një le të themi diskutim që është duke u bërë midis qeverisë, ministrisë dhe këtyre hoteleve për lidhjen e mundshme të një kontrate, e cila mund të ndikojë më pas edhe në pagesën e këtyre hoteleve për këta emigrantë, që të bëhet nëpërmjet Ministrisë së Turizmit, por Pogradeci. Qartë, ka ishte këputet. Kemi komunime tjera me kolegun Artina Lilin, vija përgjithshme kjo ishte situata në ditën e parë të lehtësimit masave në zonat e kategorizuara si të gjelbërta. Ashtu siç thamë edhe më parë, do kemi të tjera komunikime. COVID-19 dihet tashmë që ka kushtëzuar paksa vijimin e jetës normale në thuajse të gjithë sektorët dhe nuk ka lënë pas edhe atë politikës me agjenda të caktuara, siç ka qenë çështja e reformës zgjedhore ku nuk është realizuar së fundmi asnjë takim, por duket se palët kanë dakord që ndryshojë koha e mbajtjes së zgjedhjeve. Verez Dedaj sqaron pikërisht këtë situatë. Verez, përshëndetje. Përshëndetje, do duhej në fakt të përmbyllim me 15 mars reforma zgjedhore, por situata e krijuar nga koronavirusi, pra nga pandemia, ka bërë që gjithë ky proces të shtyhet. Duhet theksuar se shumë pak gjëra kanë avancuar nga ai moment, pra kur është përmbyllur puna parlamentare, por ajo çfarë duket se ka interes është fakti se palët në parim janë dakordsuar për ndryshimin e periudhës zgjedhore. Ka pas dy propozime, ka qenë ai 15 prill deri me 15 maj, pra të jetë një periudhë zgjedhore, ose 1 tetor me 31 tetor. Por çfarë duket është se palët do të dakordsohen dhe janë prag një dakordsimi për periudhën 15 prill, 15 maj, kjo për faktin që siç ata argumentojnë zgjedhjet periudha zgjedhore në qershor, pra siç e kemi tani në qershor, ka ndikuar negativisht për sa i përket procesit të turizmit, pra të gjithë pjesës së turizmit, e si rrjedhoi është tërhequr me 1 muaj përpara. Pra nëse zgjedhjet e 2021 duhet të mbashin diku në fund të qershorit, pritet që këto zgjedhje pra parlamentare të 2021 të jenë mes datës 15 prill dhe 15 maj, kur presidenti do të dekretojë ditën e zgjedhjeve. Ajo çfarë është me interes duhet theksuar edhe për faktin se palët tashmë kanë të gjitha propozimet në tryezë, kanë përfunduar procesi i propozimeve që kanë qenë kryesisht nga grupi i ekspertëve, por edhe nga grupi parlamentar, nga grupi i ekspertëve të opozitës. Janë disa ndryshime thelbësore sa i përket reformës zgjedhore, të cilat
nisin me ato çfarë Partia Demokratike dhe aleatët e saj i cilësojnë si masa të cilat minimizojnë në thelb shitblerjen e votës apo ndërhyrjen e krijimit në zgjedhje. E qartë, dhe veres faleminderit për informacionet që përcollën mbi këtë situatë. Faleminderit, punë të mbarë në vijim. Shkojmë në Lezhë me kolegun Elvis Sila për situatën e këtij fillimjave në Lezhë dhe në qartë në përgjithësi se si është përcjellë me masat e reja të hyra në fuqi. Përshëndetje Elvis. Ju përshëndes nga Lezhë Klodi. Në fakt qarku i Lezhës vjen të jetë zonë e kuqe, por kjo nuk po reflektohet në zbatueshmërinë e masave ose me saktë rregullave të përcaktuara për mbrojtjen nga koronavirusi. Duket se vigjilenca e qytetarëve për të mbrojtur nga kjo sëmundje është ulur, ndoshta kjo duke i referuar edhe faktit se për të paktën një muaj në paktën në Bashkinë e Lezhës nuk kemi raste të reja me COVID-19, ndërsa dhe personat të cilët kanë qenë të infektuar e kanë fituar betejën me këtë sëmundje. Kjo situatë duket se ka kthyer disi normalitetin në qytetin e Lezhës. Lëvizjet e qytetarëve janë të shumta, duke përfituar edhe nga moti i ngrohtë dhe temperaturat që kanë arritur gjatë ditëve të fundit deri në 20 gradë Celsius. Në rrugë dhe trotuare ka lëvizje të shtuara, madje edhe qytetarë të cilët lëvizin në mënyrë të grupuar duke mos zbatuar as rregullat e përcaktuara për mbrojtjen nga koronavirusi, pavarësisht se institucionet shëndetësore në Lezhë bëjnë thirrje në vazhdimsi që mos të ulet vigjilenca, pasi fakti që virusi është sërish mes nesh nuk do thotë se kemi fituar betejën me këtë sëmundje. Nga ana tjetër, ditën e sotme kanë hapur çepenat edhe bizneset, të cilët me vendim qeveria ju lejohet ushtrimi i aktivitetit duke nisur që nga dita e sotme, por duke qenë se është dita e parë, blerësit aty kanë qenë të pak dhe pritshmëritë pronarëve të këtyre bizneseve janë të ulta për të punuar gjatë kësaj periudhe, duke qenë se jemi sërish pra me ato masa shtrënguese dhe ka kufizim të lëvizjeve të qytetarëve. Nga ana tjetër, situata krijuar nga koronavirusi është reflektuar me fluks kërkesash të qytetarëve për të përfituar nga paga e luftës. Janë kryesisht qytetarë të cilët janë larguar nga puna si pasojë e izolimit dhe mbylljes së bizneseve, por edhe të tjerë të papunë, të cilët janë drejtuar zyrës rajonale të punësimit me shpresën se mund të përfitojnë nga paketa e tretë e qeverisë. Drejtori rajonal i zyrës së punës në Lezhë, Fatmir Delishi, bën të ditur se për shkak të situatës shërbimet për qytetarët po ofrohen online, ndërsa ata që kanë aplikuar deri para datës ose me saktë që janë larguar nga puna para datës 10 mars kanë përfituar deri me tani pagën e luftës. Duhet theksuar fakti se në rajonin e Lezhës janë një numër i konsiderueshëm personash të cilët janë larguar nga puna për shkak të mbylljes së aktivitetit të shumë sipërmarrjeve private si pasojë masave shtrënguese të qeverisë për mos përhapjen e koronavirusit. Mendimin e regjisë mund të ndjekim edhe prononcimin e dhënë nga drejtori rajonal i zyrës së punës Fatmir Delishi. Ata që janë larguar nga vendi i punës, ata kanë drejtën legjitime që të drejtohet zyrës punës për të përfituar nga pagesa e pampunësisë. Por edhe qytetarë tjerë që janë të papunë, ata nëpërmjet portalit e Albania kanë bërë aplikime të shumta gjatë muajit prill, por meqense evidenca s'ka dalë akoma, në kohë të dytë mund t'ju informojmë për periudhën e muajit prill. Të gjithë ato që janë larguar nga puna deri para 10 marsit, të gjithë kanë përfituar pagesën, dyfishin e pagës minimale. Dhe ata që nuk janë paraqit me vitet e zyra punës si punë kërkues pa punë, tani ato kanë kaluar nëpërmjet portaleve dhe kanë bërë aplikime shumëta, sidomos gjatë muajit prill. Dhe ne jemi tu i përpunuar gradualisht duke i futur në sistem dhe nëse do të fitojmë në kohë të dytë pagesën, ne do të qëndrojmë afër këtyre njerëzve që janë në nevojë. Pas dështimit të tenderit të rindërtimit banesave të dëmtuara nga tërmeti 26 nëntorit, anulohet edhe projektimi i shkollave në kryeqytet. Vendimi bëhet i ditur përmes Agjencisë së Prokurimeve Publike vetëm 3 ditë pas shembjes së Sami Frashërit. 3 ditë më parë, Bashkia e Tiranës vendosi shembje në shkollës Sami Frashërit duke deklaruar nisjen e procesit të rindërtimit. Pavarësisht kësaj, në Agjencinë e Prokurimeve Publike bëhet e ditur anulimi i tenderit për studimin dhe projektimin e ndërtesës së re. Vetëm për këtë fazë, Bashkia e Kryeqytetit ka parashikuar të shpenzojë 3.600.000 lek pa të vëshë.
por në Agjencinë e Prokurimeve Publike argumentohet se asnjë nga kompanitë që shprehën interes nuk plotësonte kriteret. Në total është anuluar tenderi për studimin dhe projektimin e 10 shkollave me një vlerë prej 14 milion lekësh pa TVSH. I njëjti veprim është bërë edhe për projektimin e 5 objekteve të tjera të dëmtuara nga tërmeti 26 nëntorit me një vlerë prej 7,4 milion lekësh. Më parë, u bë ditur edhe anulimi i tenderit për rindërtimin e banesave një katëshe për familjet e dëmtuara nga tërmeti.